shkurt, ashtu dikon. Nga marrëse e tutje, nuk ka të drejtë të shfrytëzohen linjat e njëjta buxhetore. Dhe për këtë arsye ne jemi në një situatë urgjente kur vendit i duhen institucione të reja të përgjithshme. Në dhjetor, nëse ka zgjedhje të reja, ju mendoni që deri në fund të shkurtit konstituohet fillimisht numërohen votat, shpallen rezultatet përfundimtare, konstituohet kuvendi, votohet qeveria, hartohet një draft projekt ligj edhe miratohet në kuvend, për kaq pak kohë. Ne jemi këtu ku jemi, dhe ne duhet të reflektojmë, të reagojmë në përputhje me situatën ku jemi. Sot nuk duket që ka në horizont një zgjidhje tjetër përveç zgjedhjeve të reja, të cilat do duhet të prodhonin institucione serioze të përgjithshme që do t'i përgjigjeshin nevojave qytetarëve. Që është e mundshme maksimalisht 2 muaj e gjysmë të përfundojnë këto procese. Sheqani është hera e parë që ka ndodhur që një parti që i fiton, që dele para nga zgjedhjet, me një numër të tillë të deputetëve që mos mund t'i krijojë institucionet. Në një situatë normale, zgjedhjet do duhen mbashin, certifikoheshin rezultatet dhe partit do duhej të krijonin shumicën e re dhe të trajtonin me një urgjencë të madhe çështjen e buxhetit të shtetit. Dhe kjo është e mundur të bëhet nga një legislaturë e përgjithshme, serioze, e cila ka përgjegjësi, e cila ka ndjesi ndaj asaj në për cilën po kalon shteti. Ajo që kemi parë gjatë këtij viti, ka qenë një situatë ku një parti dele para nga zgjedhjet, nuk arrin të krijojë një marrëveshje politike me cilën i krijon institucionet e vendit dhe nuk paraqet asnjë përgjegjësi, nuk shfaq asnjë ndjesi në për atë se në për çka po kalon vendi. Kjo është një papërgjegjësi, kjo është një situatë e cila do duhej të sillte një ndëshkim për ta njerëz që kanë braktisë besimin e qytetarëve të Kosovës, besimin e njerëzve që i kanë votuar për të krijuar institucione, për të udhëhequr këtë vend, për të përmirësuar kushtet e tyre të jetesës. Ajo që kemi ka qenë një papërgjegjësi totale, një situatë ku partia që dele para e braktis besimin e qytetarëve dhe sillet sikur që të jetë gjithçka normale në kushtet kur asgjë nuk është normale në Kosovë. Sot kemi një situatë ku Kosova nuk ka institucione, por rrezikon të mbetet pa buxhet dhe kemi një qeveri në detyrë e cila ka uzurpuar institucionet qeveritare dhe nuk din as vet a janë ministra, a janë deputet, nuk pyesin për ligjet e Kosovës, nuk pyesin për kushtetutën e Kosovës, dhe kjo është diçka që nuk i duhet Kosovës. Kosova ka nevoja të mëdha. Kosova ka prioritete të shumta dhe ne nuk kemi kohë, ne nuk kemi në gjendje ta humbim një vit të plot për ambicie të egra, të paskrupullta të një personi i cili nuk është i kënaqur me fuqinë që i ka dhënë qytetarët. Me situatën aktuale, a jeni proni qeverie teknokratësh i pata edhe 2 mysafirët paraprak që thanë që një zgjidhje potenciale në këtë situatë sa për ta miratuar buxhetin është kjo qeveria teknike? Nuk ka pas as ndonjë propozim, as ndonjë ide. Nesër është takimi i liderëve me presidenten, sigurisht nëse ka ide të tilla do të hillen në